Një lajm I hidhur për komunitetin shqiptar ka ndruar jetë adetari dhe intelektuali antikomunist Samir Epishti. Profesor Samir Epishti, I mbijetuar nga burgjet e komunizmit në Shqipëri, ndroi jetë të mërkurën me 27 nëntor në moshën 99 vjeçare. Profesor Epishti lindi në lagjën Dudas, Shkodrës, më 6 prill 1925. Pasi studioi për një vit në Firencën e Italisë, u kthye në Shqipëri në vitin 1923. U arrestua në vitin 1926 me akuzën për agitacion e propagandë kundër shtetit e për 14 muaj u nështrua torturave nga sigurimi shtetit. Kalova një periudhë shumë të vështirë me tortura nga më çmimërzoret që mund të mendohet. Edhe sot akoma më dridhet trupi kur kujtoj mënyrën si më kanë trajtuar, sa keq na kanë trajtuar u shprai I për zërin e Amerikës në qershor të vitit 2019 për jetën e tij dhe vuajtjet gjatë komunizmit. Ai u dënua me 15 vjet burgim, nga cilat vuajti 10 vjet në burgun e Shkodrës dhe në përkampe punet të detyruar. Në vitin 1956 lirohet nga burgu dhe 4 vjet më vonë, në vitin 1960 arratiset në Jugoslavi. Pra një vitin 61 shkon në Itali dhe në vitin 62 emigroi përfundimisht në SBA. Vazhdoi studimet e lartë përfrëngjisht duke marrë doktoraturën në Universitetin e Qytetit të New Yorkut dhe Universitetin e Parisit. E pati një karrierë të gjatë si arsimtar e pedagog. Gjatë gjithë jetës së tij në Shtetet e Bashkuara, profesor Epishti pati një aktivizim të vazhdueshëm për çështjet e lidhura me shqiptarët. Në vitin 96 ai themeloi Këshillin Kombëtar Shqiptar Amerikan dhe shërbeu si president I tij deri në vitin 98. Ai ka dëshmuar disa herë para Kongresit dhe përfaqësuar denjësisht komunitetin shqiptar amerikan nga shtëpinë e bardhë dhe departamentin e shtetit. Ai ka qenë prej kohësh udhëheqës I veprimtarive kulturore, politike të këtij komuniteti dhe një antar I respektuar I ti. Profesor Epishti është autori librave Nën Hijen e Rrezathës, ku përshkruan vuajtjet e tij gjatë regjimit komunist dhe Pika Loti, kushtuar bashkëvuajtësve të tij në Burgje.